Kryetari i Komitetit Ushtarak të Bashkimit Europian, Gjenerali Robert Brieger, ka qëndruar në Beograd për të takuar me presidentin e Serbisë Aleksandër Vuçiç. Ky i fundit ka njoftuar për takimin në Instagram, ku tha se tema e diskutimit ka qenë siguria e popullit serb në Kosovë. Me kryetarin e Komitetit Ushtarak të Bashkimit Europian, kanë biseduar për situatën në Kosovë, si dhe për forcimin e bashkëpunimit ushtarako-ekonomik dhe ushtarako-teknik ndërmjet Serbisë dhe BE-s. Theksova se për vendin tonë siguria e popullatës serbe në Kosovë dhe ruajtja e paqes dhe stabilitetit në rajon janë prioritet dhe falenderova forcat ushtarake europiane për angazhimin e tyre në këtë drejtim, ka shkruar Vuçiç. Me herët presidenti serb Aleksandër Vuçiç akuzoi fuqitë perëndimore për armatosjen e forcës së sigurisë së Kosovës dhe opozitën e mediave pro-opozitës në Serbi, si janë në shërbim të këtyre fuqive. Gjatë një veprimtarie në Beograd, ai tha se është duke menduar se si të fillojë hetime për armatosjen e të quajturës forcë e sigurisë së Kosovës dhe atyre që po ndihmojnë në këtë armatosje, në kundërshtim me rezolutën 1224.